Më mbrëma të nderuar të rishikues, jemi takuar për sëri në minutët e emisionit tonë të përjafshëm Meridian 19. I ftuar i mbrëmës së sotme është një ish diplomat i ambasadës shqiptare në Paris, njëkohësisht edhe kryetar i shoqatës kulturore Albanopoli, Fushkruj, zoti Haxhi Taga. Më mbrëma zoti Taga dhe mirë se erdhët në studin e Meridian 19. Më mbrëma, kënaqësia është e ime që më keni ftuar në këtë mision i cili ka marrë jahon shumë të mirë, jo vetëm në Durrës, por edhe në rrethinat e Durrësit. Faleminderit. Flasim pikërisht për rrethinat e qarkut të Durrësit, aty ku janë dëshmi të jashtëzakonshme të trashëgimisë sonë historike dhe kulturore. Çfarë përfaqëson Albanopolis? Tashti, gjithë prefektura e Durrësit është perla e Shqipërisë për sa i përket kështjellave. Janë disa kështjella qoftë të Durrësit, në Kruj, në Prez, edhe në Rodon. Pa thonë masaj për kështjellat që janë rreth nga Dajti deri në Petrel. Vërtet, një vend shumë i fortifikuar. Tashti Albanopoli, për cilën ka dhe shoqata e ka emrin, është krijuar në vitin 1999 si shoqatë jo fitimporse me një grup intelektualesh të Fushkrujit dhe të Durrësit, edhe me qëllim që të sensibilizonim vlerat kulturore të trevës së Durrësit në përgjithësi dhe veçanërisht të Albanopolit në Fushkruj. Nga 1999 deri tani, ne kemi bërë hapa përpara, edhe qëllimi jonë kryesor ka qenë që me vendqëndrimin e antik të Zgërdheshit, që mendohet që është Albanopoli, të hiqim atë plurin e harresës që ishte nga viti 1999, dhe mendoj që ja kemi arritur këtë qëllimi. Përsa i përkat rivitalizimit të objekteve të trashëgimisë sonë historike, a mendoni se për te tentativës e jashtëzakonshme dhe shumë të vlerësuar të shoqatës suaj, a mendoni se është bërë pak deri më tani për ta futur Albanopolin në një destinacion të pashmangshëm të turizmit kulturor, historik dhe arkeologjik? Unë thash pak më përpara që ne u përpoqëm të heqim ato plurin e harresës të Albanopolit, mendoj që kemi arritur qëllimin, e kemi sensibilizuar dhe para dy viteve Albanopoli ka hyrë në sitet të kërkurave të Shqipërisë në prioritetet e Ministrisë së Kulturës për ta zhvilluar këtë qytet antik për dobi të tashtishme. Ju, si banori i Fushkrujës, pasi Kruja dhe Fushkruja kanë histori të jashtëzakonshme të rezistencës. Ka qenë Skënderbeu, që nga kështjella e Krujës theu dy sultanët më në fuqizmë në kohës, por edhe Albanopolisit. Çfarë përfaqëson si krenari lokale për të dalë më pas tek dimensioni panshqiptare Albanopolit? Të shi, flasim për Skënderbeu është një fjalë shumë e madhe, ne më mirë përqendrohemi tek Albanopoli, sepse janë fare pa kilometra siç ta thua. Sepse edhe Kruja është vazhdimi i Albanopolit, që do ta shpjegoj edhe më vonë. Po Albanopoli, për Albanopolin flet në shekullin e dytë, unë nuk jam historian, në shekullin e dytë Klot Ptolemeu, i studios shumë i mirë për Ilirët, ai me mbanimin alban e përcakton ose fikson ndërmjet matit dhe shkumbinit. Duke u nisur nga ato studime të Ptolemeut, Gjorg Han, një studios shumë serios austriako-gjerman, mendonte se kryqendra e albanëve do të jetë Zgërdheshi, domethënë 5 km afër Fushkrujës dhe 7 km nga Kruja. Ai kjo 170 vjet shkura, ishte mendimi i tij, po kur erdhi konsul në Janin, në kohën e Pugvilit, se edhe Pugvili i francezëve ka folur për Albanopolin, se ku mund gjendet, ai ka një tezë tjetër. Vizitoi Shqipërinë dhe erdhi posaçërisht për të zbuluar Albanopolin si mas mendimi i tij. Aty ishte një pyllim i madh, nuk quhej Zgërdhesh atko, quhej Kodra Kakariqve. Dhe mendimin e fshatarëve, ai zbuloi muret e Zgërdheshit që janë dhe sot. Pas Gjorg Hanit, erdhi përshnikër në luftën e parë botërore me forcat austriake, i cili ishte arkeolog i mirëfillt. Ai bëri atë ravizimin dhe zbuloi gjithë murët dhe bëri planimetrin e Albanopolit sotshëm. Pastaj
Mashtrimet janë marrë një nga ekologët më të shquar të Shqipërisë, Selim Islami, në 69 dhe 73 dy ekspedita shumë të fuqishme për të zbuluar ose për vërtetuar tezën e atyre që thash më lart. Po ta shikosh në 69-73, po të bizetëm në shqatarët, aty kishte kaq punëtorë që punonin, duke të aman se për i hape e qyteti antik i dikurshëm. Edhe aty u zbulun shumë objekte që kishin përshën me liret, kokë e loanit, një trupore Artemisit, helmeta i lire, edhe shumë vegla punët të lirëve, të cilët janë të ekspozuar në katin e parë të muzeut Gjergj Kaseroti në Kruj. Po të futësh aty, aty i kenë karun e djathë. Në një distancë prej gati 19 shekuish nga ngritja dhe themelimi i Albanopolit, muret e Krujës u shndërruan në një mbrojtje të krishterimit. Po. Nuk është rasti vallë që aty ku ndodhej Albanopoli, ndodhej edhe kryeqendra e rezistencës shqiptare? Po, edhe nuk mund të jetë koincidencë sepse gjithmonë lirët ose paret tonë kërkonin vendet mbrojtura me male, me kështjela. Edhe kur kjo kalaj e zgërdeshit nuk funksion do të më, u këthy në një vend varrimesh. Edhe gjithë popullësia mendohet ose është studiohet që hypin Kruj. Dhe përjardhja e krujtarëve është nga zgërdeshi. Prandaj ka një lidhje shumë domethënëse. Qendresa e krujtarëve ka lidhje sepse është gjaku i lirëve. Aktualisht, në fshatin e sotëm Zgërdhesh, sa banor janë dhe a janë në djeni e ta, a janë ato të sensibilizuar plotësisht për trashgimin e jashtëzakonshme që përfaqëson kjo zonë, dhe si po konservohet kjo lloj trashgimie? Ato janë shumë të sensibilizuar tashti, kemi gati 13 vjet që punojmë atje, por edhe pa u sensibilizuar, edhe kur s'kishte ashtu tregus, të cilët ne i kemi vendosur, vishin të huaj sepse studion literaturën e huaj ku ndodhe Zgërdheshi, edhe kanë ardhur. Biles ka qenë ambasadori Krisman, ka shkuar vetë, pa i thënë njëri. Ndërsa më vonë, më kam qurë gjithë ambasadorët e Francës aty. Aty e më bërë piknike, aty e më bërë koloke. Aty kanë ardhur tre shoqata nga Franca në fshat, që i kam suar, kanë fotografuar, me nëzansit, kanë atalet e muzikës, e të kulturës, kështu që kanë filluar të ngëllojnë në të hujt për ta vizituar Zgërdheshin, sepse është një qendër me të vërtet shumë e mirë. Të ndër gjë tjetër, janë dhe dy fshatra shumë pajësorë, ka 100 vjetë s'ka krim aty. Edhe janë gati 300 banorë, por Zgërdheshi dhe Halili. Janë dy. Por, duhet të rëgurë me te për kujdes, sidomos për rrugët, për të ketë guida, të ketë njës që të punojnë. Biles, do t'ishe i gjithë e mërkullushme nga fushkurët dhe në Zgërdhesh, kishte, dur anës rrugëve. Pse jo dhe skulptura, se kemi alamet artistë është në durës, skulptura të famshëm që mund të nga rinjallin ose të e josh një turisin e huj. Cile është distansa e Zgërdheshit me Fushkrujën dhe Krujën? 6 km nga Fushkruja, 7 nga Krujën. Nga Kruja. Pra. Por do të ishte një mrekulli pastaj që 9 km shkodën në Tiranë. Edhe gjithë ato kodat bukura, të ëmbla, edhe me ullishtet, edhe me vajra, edhe me ushqime bio, të ishte një vend i mrekullueshëm për udhëtarët e huaj dhe shqiptarët, të bëshin piknike, të vishin Zgërdhesh, po kemi biseduar edhe me dy kryetarët e bashkive që të kishin rrugë nga Zgërdheshi në Kruj. Nga Zgërdheshi, për shembull, turistët shkoten me kuaj, shkote këmbë, masit kishte vizituar këtë sitën antikitetit, kalot edhe, pse jo, edhe Krujën e Bukur, me gjënat mrekullueshme, sepse Kruja, sot, po themi, Shqipëri, vizituar më shumë nga çdo qendër tjetër kulturore. Është vërtet. Nga kontaktet e shumta që keni patur me diplomatët e huaj, cili ka qenë mendimi i tyre për Zgërdheshin? Ato flasin me fjalë të superlative. Atë e ka vizituar në 2008-ën Dominik Milje, edhe zëvën që është drejtori i shkollës së Athinës, franceze të Athinës për ekologjinë, me zëvën sektorin e Lilës, po për ekologjinë. Edhe ai më ka thënë personalisht këtu ka 60 vjet punë, po të bëjnë ngërmime. Mirë, po duhen fonde. Nga 73-shi deri tani nuk është bërë asnjë ngërmim arkeologjik. Kjo para sy fondesh, kuptohet. Edhe halët tjera që ka vendi.
por unë mendoj që ka koha që në këto vende, me këto ne po të promovohen, ne të thithim turistë. Zotit Aga, Shoqata Albanopoli u themelua në vitin 1999, me që po flasim për terma historik në shekullin e kaluar, madje u themelua në 1000 vjeçarin e shkuar. Por, më vjen vërtet mirë që e keni marrë përsipër një nismë shumë fisnike. Keni patur kontakte që prej 99-ës me shumë krerë komunës dhe bashkisë të zonës e Krujës dhe Fush Krujës. Mund të na përmendit në një emër cili ka qenë më aktivi kam, për tyre për të bërë diçka pozitive për këtë zonë? Kam patur dhe kam kontakte, por më të fruqme dhe më të gatshëm ka qenë ish kryetari i bashkisë Ismet Mavriqi, i cili nuk hezitonte për të na u bashkuar në iniciativa, për të vizituar, bilesaj priti komplet ambasadën franceze dhe i qoj në Zerdesh, i pritin bashki, i qoj të kë palati kulturës, që ngellen shumë të manitur, sepse Fushkruja ka vendet tjera të mrekullushme, është kisha Santa Clara, e shekullit 12, që aty bënd të pushimet, janë dhe rapet akon bënd të pushimet Skënderbeu, ka janë ujra termale, Bilajt, për cilën udhëtari Bue Ami flet dhe traktatet e Turqisë që ligjat e Dibrës dhe të Fushkrujës janë nga më të mira në Ballkan. Kështu që ka dhe vende tjera, ka fetare, ka artistike, ka kulturore, do më treva atje i ka të gjitha, për ka dhe i bashkëtes shkëllqyër fetare, janë bektashit, janë muslimanë dhe katolikët, të cilët shkojnë dhe vinë, s'kam pas asë si problem. As kam patur, as kam. Zotit Aga, ju me të drejtë ngritët shqetësimin që se që prej vitit largë vëtë 1973 në Zgërdesh nuk është kryer më asë një gërrim arkeologjik. A keni bindjen se me të nisur uroj sa më shpejtë dhe mundur në një hetim arkeologjik dhe një ekspedite mirëfillt kërkimore shkencore? Qëfar mund të dalin në pa? Po, aty e duhet të vërëtuar hipoteza që është apo sështë... Vendi Albanve. Albanopolis. Se me ndohet që më tjetë vendet tjera. Por ekspedita islamit është shumë afrë kësa hipoteze. Po, unë nuk e di pëse kam betur mes. Se ka dhe teza tjera. Po, kjo i të konë arkeologu e shkenstarë, unë së mund të hykë të probleme. Por, që është një vend shumë i rëndësishëm, arkeologjikë që aty e një gjetur 280 monela që i ka arkivi i arkeologjisë me prejën Dursit, të Apollonis dhe të Macedonis. Aty, po të vazhdoj, ka gjë shumë interesante, sepse me ndohet se ka dhe tjegula kështu që këtë qendër e qeramikës, se ishe dhe në shpinë Dursit, edhe, po ka dhe gjë tjetër aty. Ka dhe gropat e këtë qjerë në mes. Biles ishë Ministri Kulturës Franceze, kër ka vizituar Krujën, ka thonë rruni këto gropat e këtë qjerës, jo pëse ndoti në ambjendit, leta, kjo është një gjë e keqe, por rruni sepse është e vetë me e gjë që lidhë antikitetin me prodhimin e këtë qjerës, me ditë të sërqme. Një zëjtari që vjen nga lashtësia. Lashtësia dhe e keni... Ende gjallë. Gjallë. Pasi këto zeje me kalimin e viteve janë të destinuar të zhduken. Pra kjo është një aset edhe për turizmin... Për vje e viziton tjetë edhe i huj. Me afton të... Se ka studios, ka përpëllimin e gëlqerës, së më thetë. Vërtet të ta ka, ashtu si kur se bohet gëlqerë në Fushkruj, nuk bohet asë një vend botës. Asë vend tjetër. Pra, është një diçka e Ministri Kulturës franceze e thakte. Tregon pasionin e madhë që kanë krujtanët për ndërtimin dhe këto mure shekullori janë dëshmi që këj ndërtim në lëzonte. Dhe të ndalim e pak të këj koleksioni jashtë zakonshëm i numizmatikës, ju përmendët mi 280 moneda të prerëve të ndryshme, qka dëshmon një supremaci ekonomike të zonës për atë periudë. Po, sepse e ka qenë dhe ullë kryqë. I trektarve. I trektarve, se me ndohet që kanë qenë këndeta, ose si kanë qenë, se ajo është gjithë lugina arbrit, nga mati e dhe në shkombinë, është arbrit. Pashtu si kur se gëlqeria dhe krutanët shuën për trekti, edhe kjo është një pasion dhe një produkt që vjen nga rënjët shekullore. Me ndohet se po, të shi, janë specialiste që flasën, unë ma te për interpretë, themë lafet e tjerve.
Zoti Taga, kam parasysh pazarin e Krujës, pazarin e vjetër të Krujës, një ndër rrugicat më të bukura në Shqipëri, ka zejtari pa fund. Pikërisht Kruja është dëshmia gjallë që këto zeje ende vjojnë dhe brezëri nuk largohet nga këto zeje. Çfarë tregon kjo? Po kjo tregon për se populli shqiptar ka qenë ardhshës, një i punëtor dhe i kulturuar. Biles Shqipëria i së njëshin, si fletë ajo anglezja, fletë dhe për Shkodrën, si o qytetit më i luzur nga na ekonomike, artizanatit dhe kulturës. Një popull që punon me talet, ajo është i kulturuar. Edhe nuk i punon vetëm për mjetën pune, po i ka për zbukurimi, i ka për të rujtur, për dasma, për festa, për morte. Nëmë është një popull i kulturuar, ardhshës, edhe punëtor, ajo që punon, si është në Shqipëri. I popull që punon është në rrugën e Zotit. Zoti Taga, Muzeu i Krujës mbledh turist që nga Zelanda e Re, Kanadaja, Argentina, është padyshim muzeu më i vizituar në Shqipëri. Që mund të na thoni për të? Dështi, unë do them që kur thash që populli Krujës është popull ardhshës e kulturuar, është dhe popull që nuk ka qef të aprishi qytetin e vetë. Në ngjarjet e 97-s, Kruja nuk u prish. Vullnetarisht u rrit muzeu Gjeq Kaseoti Skënderbeu me gjithë vlerat e tij dhe ka ballë për ballë ka qenë më të bukur atë të artit popullor, Muzeu në artit popullor, e cila është e kapan pashës me 56 banor. Aty manitet i huj. Pra që aty është domthon perla e artit popullor për gjithë Shqipërinë. Dhe këtë e them se ka dhe një ekip të shkëlqyer të dy muzeet e Krujës, të cilë punëm e vetë më him, do të temë për mikun tim dhe drejtorin, i cilë e ishte dhe iftuar kë ekspozitë e ime me di Afizi, i cilë e shumë i përgushtuar, edhe gjithë të hujtë, gjithë ambasadorët, janë shumë knaqën nga pritja dhe nga reklamimi që i bëjnë këti muzeo. Pavarësisht se këj muzeo është i qikë pomposë, se ishte, nuk mund të bëtë muze tjetër, se është bërë me qëllim për të ekspozuar edhe meritat ati regjimi. Dëmonë, për propagandë. Por, adhe i karan e dur të cilët përkujdesen shumë për muzeën e Krujës. Edhe të gjithë hujt, manitën kërë i vizitojnë. Qovë nga sildja, qovë nga natyra, qovë nga bugre, qovë dhe paracitja e atyre sendeve që shqitë e blerjes. Kur ta shparë nga Krujës, të tila gjërë artizanat, do të këtë nga fush Krujës dhe në Zgardesh. Të këtë vimësi dhe në Krujës. Sepse, një hujë që s'ka blejë që në kruje, shef rrugës dhe në fushkruje e blenë, edhe nga nga tregtare. E vërtet, pasi turistë të cilin valutë dhe primë në kombinë ekonominë e zonës. Po, për Zgërdeshi, ka edhe kruja, ka rakinë e thanës, ka prodhimet dëlenjës, ka të bletës, ka bio, kështu që i hujë mund t'i mori. Pse në Macedoni gjatë gjithë rrugës ke bletët, në reklamë, ke ato që shesin rrugës, edhe ne du të shesin. Edhe për turizmin si që kërkon një gotë ujë rrugës. Por do të shtoj që Kruja ka bukurit tira, të mrekullueshme. Pikërisht të ndalesha, Vargmali Kruj dajt nuk është e ka ndë një lartësi shumë të madhe, por ofron panoram tja zakonshme. Tja është zakonshme, tja është zakonshme. Ka mësmalit Kruj, së është jafështama, është një park i shkëllqyrë, atje nëna mretresh mërë të ujnë, është ujnë, dhe qezme nënes mretresh. Po të ketë infrastrukturë, turisti shkon, po është vend kurativ. Pse duhet të shkojë shumë larkë, dikur nga Durrësi shkojshin për të kuruar nga Mushkrip. Po ka dhe fushën e Majdanit, Sacatik, biles një i moshuar në Shqipëri, cili ka qenë që kanë kontribuar për ndërtim dhe stadiume në Shqipëri, në thonde që në fushën e Majdanit më bënë dhe ski, po të investohet. Ka gjërat mrekullueshme. Kështu që Mali Krujës është gjë e bukur, po ka edhe një klimë. Në që ose në Durrës në mëndet tjera do ishte temperatura shumë e lartë, në Krujë është fresk. Biles turisti ujë Europian e kërkon freskën, sepse rritja temperaturës ka shkaktuar shumë smunit zemre. Kështu që klima malore mund të rejtë i turistit, vendës dhe të ujë. Kështu që ne themi jemi vend me fatë, në që ose duhet dhe punuar, po duhet dhe e vetë përkushtim edhe i komunitetit, edhe organeve vendore, po edhe një sponsorizim nga qeveria, do t'ishte
pavarësisht tash si flitet e bëhet, po siç thot Viktor Hugoj, me folë shkollaj, po Viktor Hugoj thot nuk pillet thot me këmbë të mbyllura. Ëh, po s'dhe fonde. Pra duhet vullnet për të bërë vullnet, gjerë. Vullnet, duhet dhe para. Dhe të ndrojmë temën pas i pjesa e dytë e bisedës për konë me një ngjarje artistiko-kulturore këtu në qytetin e Durrësit. Por për të hyrë më në brendësi të pjesës e dytë e misionit Meridiane 19, do t'i kërkoja ndihmën e regjisë për të transmetuar nga arkiva jonë e lajmeve një material. Parisi dhe rrethinat e tij, i parë me sytë shqiptarëve në periudhën 1999-2014. Kështu titullohet ekspozita fotografike e hapur në Durrës nga juristi Haxhi Taga, i cili për një periudhë të gjatë ka shërbyer si diplomat në ambasadën shqiptare në Francë. Objektet më të spikatura të kryeqytetit francez, mes të cilave edhe kështjella e Rambujes, brenda mureve të së cilës nisi rruga për pavarësi e Kosovës, ishin pjesë e kësaj ekspozite. Në këtë ekspozitë fotografike janë përjetësuar copsa jetës njerëzore në kullën e Eiffel, katedralen e Notre Dame, Versailles e të tjerë objekte të cilat mahnisin vizitor nga gjithë bota, por edhe Shqipëria është e bukur e parë nga francezët. Ja se çfarë deklaron autori kësaj ekspozite Haxhi Taga. Kjo është Franca e parmës të shqiptarëve. Një ekspozit tjetër dhe një libër për shatot e Francës, më janë duke përgatitur, është Shqipëria e parë në sytë e francezëve. Dhe lafe, në 74 kemi prurë një grup studentash nga Parisi. Edhe këtu janë fotokopit që përshneqin nga Adriatiku për mrekullit, për natyrën, për bukurit e Shqipërisë. Alden Moer, i cili ka qenë fëmi nga vitët 52-53 të ashtë arkeolog, kur e vizitoj për herë të parë në mu Valbonën, edhe ke gryga e Lushës, ke tekja e Lushës, ishin ishe një porruaj bukur, edhe ca shkallë, pra këto janë shkallë dhe paradis, të mahanë e gjenetit. Edhe një grup tjetër dhe Shqipëria është e bukur, ndërsa në Saranta kjo është Florida shqiptare. Ekspozita u ndoq me mjaft interes edhe nga të deleguar të ambasadës franceze në Tiranë. Il s'agit là de très jolies photos de la capitale française qui devraient inciter tout amateur de cette exposition à vouloir la visiter. Sans oublier les nombreux châteaux que je vous invite à découvrir également au sein de cette galerie. Qu'il s'agisse des châteaux de Versailles, Vincennes, Fontainebleau ou Rambouillet, qui sont tous des joyaux de l'architecture française. Pa haruar dhe kalat e tepër e shumta të cilat luftoj që t'i zbuloni në përmjet kësaj galerie, që bëhet fjalë për kalat e Versailles, të Vincennes, të Fontainebleau, të Rambouillet, të cilat janë bukurit e arkitekturës franceze. Hapja e kësaj ekspozite më dy korik është vërtet një koincidencë e veçantë. Pasi më dy korik të vitit 1990, Shqiptarët vërshqye në ambasada dhe Parisi ishte jo vetëm simboli përëndimit, por edhe ëndra e të gjithë shqiptarëve, ndërsa e veçanta tjetër ishte se në të njëjtën datë dhe në të njëjtin vit, në Kosovë u shpall deklarata kushtetuese, hapi i parë i pavarësisë së Kosovës, e cila, si për koincidencë, do të merrte trajt finale në kështjellën e famshme të Rambujes, pjesë e kësaj ekspozite. Zoti Taga, Parisi dhe rrethinat e tij i parë me sytë shqiptarëve në periudhën 99-2014. Sa po e ndoqëm, që mund të na thoni për këtë ekspozit? Të shi, unë kam qenë vitin 70, jam emruar diplomat atje në Paris, të shi Parisi është kryqytet i botës, është një nga mrekullit, ishte me fatë që cilova atje, po një nga ambasadorët, që mëne kam pas shumë për zemër, ka qenë Misa Treska. Edhe kur më nisi për në Paris, më tha, djalë të, po shkon të këburimi, më sukthe pa piruj. Qëfar në kupton dhe? Kjo në kupton dhe po shkon të kultura, më sukthe pa kultur. Edhe ja ka përmenu gjithmonë, a i tashi nuk jeton, po ashtu atje në gjitha një ambasador që ishte i talentuar Javer Malla, një publicist i shuar, edhe përkthysi i tolerantit,
në Shqipëri, nuk jetojnë të dy këto, të cilët më tha më lidh dokumentacion ma ditar, më me uzote çdo ditë për Parisin. Ishte njohës shumë i mirë për Parisin. Edhe unë kam djek Parisin dhe kur u ktheva, kisha shënime, kisha gjëra, kam botuar dhe dy libra, Parisin mrekullueshëm, sepse ishte një qytet që më të ndoj, po ato njerëz, ato shokë që unë nuk i takoja dot, doja me këtë libër t'i thoja ja kush është Parisi. Domethënë se ka diçka që Parisin du ta shikosh, jo të shikoje ai. Se po të shikoje s'ke parë gjë. Edhe unë tash kam 40 vjet që shkoj e vim në Paris, por me thënë drejtën shkoj tek disa rrugë dhe them si se pasim vënë re këte. Gjithsesi, zoti Taka, në vitin e largët 1970 ju ishit një ri nga Shqipëria që vizitonit kryeqendrën intelektuale të botës. Por cili ishte ai impakti që nga një Shqipëri e bunkerizuar të vizitoje Parisin? Tashti, ne nuk e qunim kështu atëherë, ëh? Sigurisht, por thell në unë bëjsha krasi, ishte një mrekulli dhe mrekullia të bën për vete, nuk ka nevojë të bësh krahasime, ëh? Unë jetoj mrekullin. Edhe në dedikimin tim të librit të parë mes andrës së realitetit, përjetova shekujt. Ati kishe shekujt, të thithsin shekujt e Parisit, nuk leshin, do më të fuqin në atë vërbulin e mrekullive, edhe së mundesh të bëqe, leqë ishte e pa imaginoshë të bonim ne krasime kush është mirë, kush është keqë. Duhet të qëmë situatën e ku ishte. Zoti Taka, në kronikën që ndoqëm, ju i dërzuat konsules Monique Chatel edhe disa firma dhe letra të gjimnasistëve francez, parizien, të cilët vizituan Shqipëri në vitet 70. Çfarë përmbanin këto letra, këto dërshkrime? Të shi, unë në Paris ishe sekretar ambasadë, për mullu e dy sektor, sektor në kulturës edhe të konsulores. Të dy të sektor, njëri tjep kontaktet, se vinë për mërë vizat, tjeti bën kontakte me artista, me shkrimtar, edhe duke bërë kontakte, kisha edhe propozime që ta vizitoni Shqipërinë, për nuk të lejoheshin që t'jepsh vizat në atë kohë. Me të në drejten, unë kisha shumë qef që të vishin ta shifin Shqipërinë, sepse edhe nga dëshira, edhe nga bukuria që kisha vendim, kisha që isha krenar që isha nga Shqipëria edhe të shikoshin bukurit, pa pasish pasaj regjimi ato tjera, leta shikon vetë, por kisha një bela që kur të ktheheshin, po të shkruni keq, do më thamë, përgjësi do ishin me bine. Pavarësisht të imonëm këto për sipër, edhe kemi pru një në 74 një klasë të një liceu pilot të Francës. Ka erë në Shqipëri, edhe që dhe dhishë ato ngele shumë knajsër, edhe nga Adriatiku, ata shkronin, është një zbulum një vend mërkullushëm, u meshin me detin, u meshin me bukurit, edhe atyre si ka shku mene, do më atë pyte që më bërë mu të krasonin Shqipërin me Francën. Pasi përsa e përket anës natyrore, Zoti ka qenë vërtet bujar me Shqipërinë. Ishte edhe qetësi, pasërti, lirësi. Një Shqipëri ekologjike, pa makine, atëherë ka lodhë një makine tetor. Tetor. Ishte, domethënë nuk kishte zhvillim, ishte skandal për zhvillimin, por kishte edhe këto janë paradokset e jetës. Në kronik ju përmendët shkallët e gjenetit, shkallët e parajsës. Tashti, ajo ekspozita që kam bërë unë, më kam mërë 2 vjetë, edhe është Franca e parë me sytë shqiptare, po e në gjithë antarët e shoqatës albanobri që kam vizituar Parisin, falë vizave që në jepë të ambasada franceze, dhe miku tonë në Francë, që është drejtori gjithë muzeve të Francës dhe sekretari për gjithë shoqatës Albania, me cilën ne kemi bashkëpunim. Edhe të hujtë kanë gjetur të mrekullueshëm. Ja për shembull, që se më lejon të lexoj. Butrint, 6.5.2009. Një tjetër pjesë e historisë, jam mbetet në qytetin i lirë, akoma Florida në kohën e perandorisë. Pik pik. Një hedhje në histori, në një det në gjysmë Miraldi, në një vend që mban akoma të paprekur kulturën e saj dhe natyrën e saj, për sa kohë akoma të puthida. Pashorti në Francë. Por, në 2009, nga 2009 është bërë një farë për i shërdje. Në 2009 e gje këte. Në fjallë të saj, jo tonët. Një grupë tjetër, miru pafshin dhe falim derit, dhe la parë dhe grupë franse, Shqipëria është e bukur,
Edhe këto, nga Adriatiku, 74, sa i bje 20 vjet, apo më shumë, 24. Fix 20 vjet. 20 vjet, si thot, nga Adriatiku, 1974, ju falenderit për vizitën, Shqipëria, Albania, të në peji vremë magnifik. Shqipëria është një vend me të vërtet i mrekullueshëm. Don po thuaj. Tashi sa për ato shkallët e xhenetit është Alen Mauser. Alen Mauser ka ardhur me teatrin e tij që ka qenë udhëtar i Evropës, autor i shumë librave, ka ardhur kishte i vogël në Shqipëri, por nuk kishte vizituar Valbonën, për arsye se ishte zonë kufitare. Ajo është arkeolog i famshëm, edhe sjell grupe nga Franca. Edhe kur unë e kam shoqëruar në vitin 2008 në Valbon, tek teqja e Luzhës, është një vend shumë i mrekullueshëm, një lugin, ai i la makina ta dëshim në këmbë nga teqja e Luzhës në Bramcur. Duke ecur poshtë është një lum shumë i bukur, nga domthon gryka e Luzhës, shef grykën e Rrugovës, një vend i mrekullueshëm. Edhe po e sfigoja se kisha një vendas aty që më thonë, si këto janë shkallët, këto nuk janë shkallët e këtij lumi, këto janë shkallët e paradis, shkallët e xhenetit. Parajsës. Edhe parajsës. Zoti Taka, do të ne kemi parajsën. Pra, edhe Shqipëria parë me sytë e francezëve është e bukur. Po. Dhe sa Juli Briar, që do flasë qikë më vonë, ajo thotë, në qofë se në do vinë Shqipëri prapa që ka bo guidën për Shqipërinë, unë vetëm në Valbonë, Valbonë nuk në rëjmë asë i vend tjetër në botë. Qka ka që të veçanë në Valbona? Pa ka bukurit, ka aty kur, kur qoshë më nëgjesë, thu, me vërtej që kemë në paradi, dhe? Ato malet se me qeleshet barë dhe kështu, një ajri freskët, me njës shumë mikë pritës. Pas edhe Franca ka shumë zona malore në kufimi Italit dhe me Zvicrën? Ka, po nuk më më krasim, me Valbonën, dërsa vinë Çekët, vinë Austriakët, që edhe ato e kanë zonët, malore. Kanë Alpet, vazhdimi Alpëve, do më Alpet tonë e në veçanta. Që të e munë, e thonë dhe të hujtë, po unë jam i surprizuar kërë kam pa për herë për Valbonën. Zotit Taka, në ekspozitën tuaj fotografike, Burare, qashtë kështjela franceze. Ju jeni lindur dhe rritur në Kruj, një qytet simbol i kështjellave. A ka lidhje mes kështjellave të Krujit dhe atyre të Francës? Po ka lidhje. Ka lidhje sepse francezët kanë publikuar edhe operën e parë të Skënderbeut, që është dhënë në Paris, është dhënë disa herë. Po ka në një kështjell afër Luares, Bërë e Karë quhet, aty është ne e kemi parë për herë të parë, bilës kemi çuar edhe fillimisht dhe shkrimtarin e madh Ismail Kadare. Gjeq Kaseoti, mes 200 figurëve më të mëdha të ushtarakëve të botës, nga mbreti i Francës, Franci i parë. Edhe një kopje e këtij portreti ndodhet në Muzeun e Krujës. E këtij dokumenti, komplet fotografia. Edhe në vend kështjellash jemi, edhe Franca, po Franca ka bërë kështjella luksoze. Një, është përdoruar paraja e madhe, se të bëshin ato kështjella, po kanë bërë kryvepra. Por francezët kanë një gjë që i mirëmbajnë. I kanë mirëmbajt, por edhe ato si kanë mirëmbajt vetë, për shembull Versailles mund të ishte zhdukur nëse nuk do ishin bamirësit amerikanë dhe anglisë, që të jepshin para ose disa kështjella të tjera. Kështu që ne mund të thithim, për shembull Butrinti, Apollonia janë mrekullira, por janë zbuluar nga tuaj që Ugolini, që Leon Rey, tashim duket ai fondacioni anglis. Ne nuk duhet të kemi frikë nga, sepse kur s'jen gjende vetë, pse mos ndihmoj tjetër, se ka bamirës. Me gjitha të kam rështypin se ajo kryen e qësia e kështjellës e Krujës, vështirë se gjende të gjitho kështjellë tjetër e Europës. Është rralë. Mbi një shkomb e vetëmuar, ashtu? Vetë shkombi është kështjellë. Vetë shkombi është kështjellë. Vetë shkombi është kështjellë, është gjermaniqme. Kruja është një, si që është Parisi një, edhe Kruja është një. Bile s'ka një dhe i thonë, se thonë që se ke parë Fransën, që se ke parë botën, s'ke parë Parisin, s'ke parë zë, ke parë Parisin, s'ke parë botën, ke parë tëra. Ndësa një krytar bashkije kur u promovu një aktivitet me ambasadën italiane në Kruj,
Durrësi edhe kryeja porta perëndimore e Shqipërisë, Adriatikut, ai thanë që ose keni vizituar Shqipërinë, s'keni parë kryen, s'keni parë asgjë. Domthonë bën një paralizëm të që tash parë. E më vërtet turistët që s'ka parë kryen, s'ka parë asgjë. Zoti Taga, është e vërtetë se nga të gjitha kështjellët franceze ajo që dëshironi më shumë është Rambujeja, për vetë faktin se aty u vulos pavarësia e Kosovës në një farë mënyrë. Tash ku kam qenë diplomat i kam vizituar të gjitha. Biles aty nuk paraqita edhe shtëpinë e La Fontaine-it, shtëpinë e Victor Hugo's, një pjesë ku ka banuar paraqitja e Nxorrës. Tash kështjella Rambujeja se nuk mund të lejë grupin Albanopoli pa bërë një vizitë, është simbol i bashkimit kombëtar, ëh? Aty unë kam shkruar edhe ke libri për Rambujan, kam zbërthyer se kush është Rambujeja. Me thënë drejtën unë kur nisën bizantimet aty i kisha me frikë. Por më jep të shpresë, nuk e kam dhënë ke libri, është një rruga e selvive ose këtyre qiparisave, cilët kanë nga Luziana. Edhe me që kruja është Bektashi, thash kjo rrugë do na japi fat për komunën shqiptare. Edhe më duket na dha në të vërtetë fat edhe është simboli i bashkimit kombëtar aty nisi. Çfarë ndjen një shqiptar kur viziton ose kur e shef për së largu kështjellën e Rambujes? Po, ndjen ashtu dridhërime, gëzimi, ëh, sikur takosh me një që e kërkon për vitesh, për shekuish. Domethënë aty u bashkon shekuj ton. Na duket si një kështjellë shqiptare aty. Them se po. Zoti Taga, themi ne që është shqiptare, francezi s'ta jep, ëh? Jo, sigurisht që është kështjellë franceze, po duhet bën fati që aty u vulos. Duhet shkojnë të bëjnë atje, të bëjnë edhe të rritë nga Shqipëria kudo, dhe nga Kosova, duhet shkojnë në Rambuja, sepse kanë është një vend që ka 20.000 banor, po aty kanë qenë shumë shqiptare. E kam shtetur atë konferencën e Rambujas. Nga Belgjika, nga Amerika. Ato bisedimet të stërzjatura. Ato ishin, hanin, pinin, flenin për hotele, dikush jashtë. Për t'i dhënë zemër delegacionit kosovar që tecën në këto bizedime. Pse jo, duhet shkojsh bësh një fotografi të pak, ose pishi kafe, ose ka parket, jenë parket më të famshme, botë. Si të mos për shqiptarët një destinacion i pashmangshëm. Aty ka vdekë dhe Franci parë, mreti i francezve. Ato është rezidencë, është e rezidencë shtetërore që pret delegacione, por edhe vizitushme. Zoti Taga, të flasim pak për Père Lachaise, vareza më e famshme në botë. Çfarë përfaqëson për ju? Père Lachaise është një nga varezat më të famshme që ka Parisi. Aty janë gjithë njerëz të mëdhenj të varrosur. Janë dhe komunarët. Të komunës Parisit. Po, janë gjithë atje. Edhe, ku kam shkuar, se ne qaj dishim nga jo Victor Hugo-n, jo Père Lachaise-n, jo Gavroche-n, edhe ambasadorja Vermalja tha, qa do të vizitosh? Unë i thash, Père Lachaise-n. Po dikur është aty një grua shoferike, edhe kishte një traditë, kur vinte diplomati i ri, qa dëshirë kishte të shiftej, do shkonte gjithë kolektivi mos aty. Erë gjithë kolektivi, tha, që i qenë me grua, tha. Kjo i djali rritë, nga qoj ke varresa të shi. Edhe, të më thonë është, të shkojshë në Fransë, më të shofë Père Lachaise-n, është s'ke hypë në Tour Eiffel. Zoti Taga, përsa i përket asaj se çfarë tha konsula Monique Chatel në ekspozit, i bëthire shqiptarve të vizitojnë Parisin pasi është një qytet i jashtëzakonshëm. Tashmë me liberalizimin e vizave, Parisi është shumë i prekshëm. Ju si diplomat, çfarë thirrje do t'i bëni shqiptarve në këtë drejtim, të paktën atyre që kanë mundësi ekonomike, pasi barriera e vizave që ishte pengesa e madhe është hequr prej disa vitesh? Unë do t'i bëj thirrje shtetit shqiptar. Që të vej një linjë direkt, përnojët këtë linjë direkt Paris-Tiranë. Vërtet, nuk ekziston ende një linjë e drejt për drejt avionit? Në dytë, biletat tjenë të lira. Pse tjenë më të lira biletat avionëve nga Italia, ose nga Kosova, se sa këtu në Shqipëri. Në më tjenë me kosët lirë, sepse turisti mesatarë. Në mesatarë nuk mund të otoj me bileta shtrejta. Edhe Parisi o shumë i shtrejtë. Po, më të bëjë përshemë ekskursion e shkollës e qërë është. Parisi është një andër. Ka edhe shumë francesë se kanë parë Parisin. Si që ndodhe në Shqipëri, për në ka shumë njështë se kanë parë Tiranën. Ose vërtet. Bërë në paki. Zoti Taga, ekspozita juaj u hapë më në dy korik. Një ngjarje e shënuar, pasi
përkon me hapjen e ambasadave, ku Parisi ishte simbol, simboli më domethënës i perëndimit, por edhe me pavarësinë e Kosovës, e cila si për koincidencë ndodhi dhe u siklua në Rambuje. Ishte rastësi që hapët në dy kori këtë ekspozit, apo... Shumë miqë e shokë, shumë thonë, po unë them që është koincidencë, është rastësi. E kisha planifikuar që të hapët ashti, ma tepër për atë 14 korrikun, do më që është festa kombëtare e Francës, me mërën e burgut të Bastijes. Po, edhe po mësirë koincidencë një e bukurës, sepse në dy korrik, thire ishte liri demokraci, e ta shi jemi liri demokraci. Yes. Dy korriku prap ka festat tjera, festat mira janë, edhe në bashkojnë. Është vërtet. Zotit Aga, përmbërim në fund të minutajit të meridianën të mëdhjetë, qëfar keni për të shtuar? Unë ja du të falenderoj drejtuesit e televizionit tuaj, të cilët nuk është herë e parë që interesohen për Zgardheshin. I falenderoj shpirtërisht edhe për ekipin që keni këtu, skuadrën e këtij televizioni, të cilët janë shumë të aftë, shumë të vendosur. Me thënë drejtë, nuk kam që të bëj intervista, por edhe nuk i kundërshtoj, sepse më vjen keq që kundërshtoj punën e palosshme edhe dobishme që bëni ju për komunitetin edhe për të promovuar gjërat që janë të nevojshme. Gjithashtu duhet të falenderoj kryetaren e bashkisë Durrësit edhe prefektin, të cilët erdhën në ekspozitën time. Punë i fundi një ekspozit ishte thjesht, nuk ishte një diçka e detyrueshme, ato erë në nderun drejtorin e muzeut Krujës, ishte ambasadorin e Shqipërisë Aliçkën dhe shkrimtar i dëgjuar në Paris, edhe ambasadën franceze, edhe gjithë antarët e shoqatës Albanopoli, me sekretarin e shoqatës Margaret Rapi, edhe gjithë shokët e miqë të cilët më nderuan dhe nuk di se situata është problem. Të nderuar të rishikues, është ky momenti i ndarjes me emisionin tonë. Do të ritakohemi përsëri të ditën e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim. Faleminderit. Faleminderit juve.